Pasurinë e kanë deklaruar nga numri i mjekëve dhe profesorëve rreth 2100, ndërsa nuk e kanë kryer këtë obligim rreth 90. Edhe në mesin e 90-ve, po besojmë që mund të ketë plot, cilët për shkak të detyrave të tjera kanë mund ta deklarojnë si pjesë detyrës tjetër. Për shembull, për ta sqaruar këtë temë, ka plot profesor të universitetit, cilët punojnë edhe mjek, do thot, apo që në qendrën klinike universitare të Kosovës, dhe ata nuk kanë pasur nevojë ta bëjnë deklarimin 2 herë. Sot jemi në proces, do këtë ditë do të jemi në proces të pastrimit të kësaj liste, të shohim në qoftë se dikush nga këta që rezulton në database që nuk e ka kryer këtë obligim, është në mesin e atyre që e ka deklaruar pasurinë, po si pjesë në një detyrë tjetër të tyre. Pas përfundimit të pastrimit të listës, ne jemi të obliguar sipas ligjit të shqiptoj për secilin që është vonuar një gjobë prej 30% të pagës së tyre mujore. Pastaj u jepet një afat shtesë prej 15 ditëve për ta kryer këtë obligim. Në qoftë se nuk kryet obligimi edhe në afatin 15 ditor, atëherë agjencia në mënyrë automatike do të përgatitë kallëzime penale dhe do i dërgon këtu në prokurinë e shtetit, për shkak që është konsiderohet vepër penale. Kështu është drejtë profesorit secilit që të dërgojë rastet te avokati i popullit. Avokati i popullit merret me rastet cilat i shkelin të drejtat e njeriut. Po besoj që deklarimi i pasurisë nuk shkel të drejtë të njeriut, sepse nuk është në kundërshtim me parimet bazë të drejtave të njeriut. Ka plot kategori të cilët edhe paguhen më pak ndoshta se mjekët dhe profesorët, e cilët janë të obliguar të bëjnë deklarimin e pasurisë, do të marrin më pak nga paraja publike se sa këto kategori. Por është e drejtë e tyre, ndërsa është obligimi ynë që ta zbatojmë ligjin dhe të kërkojmë që të gjithë mjekët, të gjithë profesorët e universitetit publik të bëjnë deklarimin e pasurisë saktë në kohë. Me 1 mars ka filluar deklarimi i pasurisë, deklarimi i rregullt i pasurisë për gjithë zyrtarët publik që kanë kryer këtë, do thot, këtë deklarim në vitin e kaluar. Thot për periudhën nga fillimi nga 1 janori i vitit 2023 deri në fund të vitit 2023. Dhe ky proces po shkon, që është e vërteta fillimisht po duket që po shkon mjaft mirë. Kemi rreth 1000 të cilët e kanë kryer, do thot, në javët e para deklarimin e pasurisë, sepse zakonisht historikisht ka qenë që në javët e fundit është ka qenë grupi më i madh i deklarimit, do kemi një trend më pozitiv, po besoj, ndoshta pse është shumë më lehtë. Për ata që kanë deklaruar më herët, vetëm duhet t'i përmirësojnë ndryshimet që kanë ndodhur gjatë vitit të kaluar në pasuritë e tyre, do ta llogaritin pagën nëse ka qenë ndryshme në vitin para prak, apo të shtojnë apo të largojnë nëse pasuritë e tyre qofshin lëshme apo të palëshme ka pasur ndryshime. Janë rreth 10.000 të cilët do të kemi 10% se vetë kanë deklaruar në javën e parë, që nuk ka ndodhur ndonjëherë në historinë e agjencisë që të ketë një numër kaq të mirë.